Unë jam Fiona Rëshqiti, akrobate, kam përfunduar master shkencor tek Universiteti i Sporteve në Tiranë. Aktualisht jam një trajnere që stërvis fëmijë për akrobaci dhe vetë vazhdoj të ushtroj akoma profesionin e akrobacisë në evente dhe aktivitete të ndryshme. O Fiona, pse ke zgjedhur të rish në Shqipëri dhe jo ti kur ta ushtrosh profesionin jashtë? Po, duke qenë që akrobacia është një sport që nuk njihet në Shqipëri aktualisht dhe unë dua që kjo gjëja që unë të pak të mbëj të vazhdoj dhe të ketë jetë gjatësi dhe arsyeja kryesore janë këto mistrece që unë kam këtu që dua që të bëhen akoma dhe më të mira se unë dhe të ketë mundësi për t'i dhënë jetë sportit të akrobacisë që momentalisht nuk njihet në Shqipëri. Çfarë të motivon më tepër në Shqipëri? Fakti që gjithçka më është dashme arrit vetë me forcat e mia dhe mbi gjitha vullneti dhe forca që vajzat kanë çdo ditë për të mësuar gjërat e veta. Kush ka mbështetur më tepër? Për mbështetje, në fillim unë kam mbështetur veten time, që ka qenë gjëja më kryesore. Kam pasur shumë besim tek vetja dhe atëherë kur të tjerët nuk kam pasur. Ka qenë shoqëria, kam pasur stafin tim të cilët më kanë trajnuar dhe sot e kësaj dite dhe në mënyrë vullnetare më kanë ndihmuar dhe këto mistrecet këtu. Çfarë fluturime të moshës tënde? Të cilët asnjëherë nuk duhet të ndalojnë për ëndrat e tyre, pasi ka shumë që do mundohen t'i ndalojnë, që këto mos të vazhdojnë ëndrat e tyre apo qoftë t'i mbyllin dyert, por këto duhet të luftojnë shumë fort për të arritur gjërat që këta duan. Sa e do flamurin në Shqipëri? Tavon, se në fakt, mua ishte publiku ai që më vlerësoi gjithçka që arun bëja dhe kanë qenë po shqiptarët ato vetë që mua më kanë ndihmuar.